Zoti Shala, shumë zhvillime ka patur, edhe pse gjithë vëmendja ka qenë kryesisht tek diplomacia dhe marrëdhëniet me partnerët, dështimi i Kosovës në Asamblenë e Përgjithshme të Këshillit të Evropës, por shumë zhvillime dhe gjithçka duket sikur e çon vëmendjen përsëri në veri të Kosovës. Ka patur shumë reagime edhe nga ministri i Brendshëm i Serbisë Ivica Dačić, i cili flet vazhdimisht për konflikte dhe tensione të reja në Ballkan, që nisin pikërisht nga veriu i vendit dhe kufiri ndarës mes Kosovës edhe Serbisë. Por e para, pse Kosova në NATO është kërcënim për Serbinë? Çështja tani më janë të qarta, sepse në shumë se Kosova do të rrugtoj në drejtim të programit për panelit e për paqe, një kërësit do të avancoj drejt antarësimit të plot në NATO, pa dyshim që do duhet të vepruj Serbia duke në largohë Kosova nga kushtetut e asaj, sepse në endi jemi pjesë të bërë të kushtetut e asaj, dhe pa dyshim kja nuk është që i konvenant dhe i përshtatit Serbis, mbi këtë bazë e së qështë i kërsim Serbia në tërsim në Kosovë, sepse de facto dhe gjurë Kosovë do tjetë e pambarë dhe Serbia do duhet të pranoj. Pra ndaj është kjo reagim i onës se pale Serbë, që pa dyshim të ndojnë që për mes aktivitetit të formave të ndryshme në të rend të avrasin situatën kaotike, po një kosisht të ndojnë që gjdo veprim legal dhe legitim të institucion të Republikës Kosovës në pjesë imperiore, të atribuohet si veprim politik dhe veprim gjithë ndaj komunitetit serb, që në këtë aspekt nuk qëndron realiteti me atë që deklarohet në anën e Serbisë, sepse narrativa serbe është krijuar në këto premisa se çdo veprim që bëhet të konsiderohet si veprim ndaj politikës shtetërore të Beogradit zyrtar. Sa i përket çështjes së Jurij Ngjitës së bisedës së sipër aksionet në veri dhe çështjet e caktuara, ne mund të konstatojmë një gjë. Reagimi faktorën ndërkombëtar është pikërisht reagimi që vjen në drejtim të politikës së Kosovës. Pra nuk është një reagim në drejtim të institucionit të Republikës së Kosovës, sepse janë veprimet legale dhe legjitime dhe këto institucione padyshim e kanë një zyrt të përbashkët. E kanë që përgjigjja do të jetë në drejtim të Beogradit, por nikosisht veprimet do të jenë në drejtim të luftës së cila bëhet për të parandaluar aktivitetet kriminale dhe aktivitetet jo lizbatuese në pjesën veriore. Vendimi i policisë së Kosovës për të asistuar një qëndrime të formës së prit vendimit të BÇK-s është e qartë, pra. Dhe e qartë në kontekstin e asaj që asnjë institucion paralel në pjesën veriore që nuk ka licencë, nuk mund të veprojë dhe nuk mund të krijojë aktivitetet e tyre financiare. Dhe mbi këtë bazë, aktivizimi i policisë ishte si mas për të parandaluar një aktivitet të tillë, por që faktorët ndërkombëtarë reagojnë për arsye të mos koordinimit dhe shkëmbimet informacione në kohë reale për një aksion të tillë. Zoti Shala, shumë reagime ka patur, me cilave dhe nga Departamenti Amerikan i Shtetit në lidhje me operacionin më të fundit të policisë së Kosovës ndaj objekteve të postës të bankës postare kursimore të Serbisë në Kosovë. Çfarë ndodhi në mendimin tuaj me këtë reagim, nga i cili edhe KFOR duket se bëri një hapas, duke thënë që u vum në dieni vetëm në momentet e fundit para këtij aksioni? Pikrisht aksioni i cili është ndërmarrë dhe planifikuar nga ana e policisë së Kosovës është një aksion i cili ka në vetvete edhe elemente politike dhe pikrisht faktori ndërkombëtar, bashkësia ndërkombëtare në Kosovë e ka pasur si jo të arsyeshëm involvimi politik në këto aksione. Denisa nemi në procesin zgjedhor, po nemi në vitin zgjedhor në Republikën e Kosovës. Dhe pa dyshim, qeveria e Kosovës gjatë këtij mandatit 4-vjeçar e ka përdorur vetëm si adut pjesën veriore, po është i vetmi argument me të thënë se qeveria e Republikës Kosovës mund të arsyetojë qëndrimin e saj në pushtet. Për këtë arsye, faktorët ndërkombëtarë ka frikën që në javët në vim, në muajt në vim, të kemi aksione të tjera të ngjashme në pjesën veriore, duke bërë edhe arrestime të mëshme të individëve të caktuar. Dhe pikërisht këto arrestime mund të vinë në pikën zero dhe mund të kemi një tensionim të situatës. Dhe ky tensionim i situatës vjen detë prishja e ekuilibrit të sigurisë në pjesën veriore. Kjo prishje në këto rrethona që janë kanë një argument. E kanë argumentin që mund të kemi një konflikt të përmbushur me të gjitha. Dhe për ndaluar një gjë të tillë, faktori ndërkombëtar i bën apel Republikës së Kosovës. Se në këtë situatë, jo të favorshme politike dhe klimës politike që është krijuar në Ballkanin Perëndimor, dhe të tensionin e rajon, duke pasur qëndrimin e qartë të Dodikut se përket avancimit të interesave të shkëputës e Republikës Serbe nga pjesa federale, prishë se marrë vishë se dojtonit, kemi tension në pjesën podgorishës zërtare, dhe se për këtë në bështetje se rëzduzës për Srebrenicën, ku subjekte politike pro-serbe në podgorishës në kanë një qëndrim të qartë, se për këtë qëndrimit të severisë duke kundërshtu në gjdo formë
Podgoricën zyrtare, në anë të kemi një disbalans politike të krijuar tani pas zgjedhjeve të përgjithshme në Maqedoninë e Veriut, ku konfliktet ndërtnike do të jenë të pashmangshme sa i përket frymës politike të krijuar zot procesi zgjedhor. Dhe suma sumare, Ballkani Perëndimor është në lohatjen e fundit të saj drejt një kaosit të gjithë shtetëror të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Dhe për të parandaluar një gjë të tillë, reagimi i faktorëve ndërkombëtar është 1-0 në drejtim të çdo subjekti politik në Kosovë, po edhe më gjerë, që veprimet duhet të jenë të matura në këtë periudhë kohore, sepse kemi zgjedhjet si do të karakterizohen në Parlamentin Evropian, kemi zgjedhjet edhe të Britanisë së Madhe, do të kemi zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi shumë zhvillime në 2024. Kemi zgjedhje edhe në Kosovë. Do të kemi në zgjedhje padyshim në Kosovë, siç po gjithë fazat në javën e ardhshme do të shpërbëhet Kuvendi i Republikës Kosovës. Do të kemi zgjedhje sipas gjithë fazave sot në vetë do të flasim për zgjedhjet e parakohshme në Maqedoninë e Veriut. Do të kemi zgjedhje pas kalimit të rezolutës dhe votimit të asamblesë në Malazez në asamblenë e përgjithshme të KOB-s do të kemi një krizë institucionale në Podgoricën zyrtare. Pra, suma sumare, Ballkani Perëndimor do të bëhet prapë një votë e krizës dhe për padyshim kjo votër e krizës do të atakojë dhe do të aprish stabilitetin politik dhe të sigurisht në vend.